Pas takimit me këshilltarët diplomatik të presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe të kancelarës Gjermane Angela Merkel, presidenti Hashim Thaçi i bëri thirrje bashkësisë ndërkombëtare që mos ta lejojë Serbinë të vendosë kushte për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Dialogu duhet ndodhë, por dhe takimi Parisit i pa kushtizuar. Ky takim do të ndodhë, pa marrësisht disponimit ose jo të Vučićit. Personalisht jam kundër që të hiqet tarifa, e gjithashtu definitivisht askush nga bashkësia ndërkombëtare nuk duhet të lejoj që Beogradi të vejë kushte për takimin e Parisit apo vazhdimësinë e procesit të dialogut. Presidenti tha që tha se ua ka bërë me dije diplomatëve perëndimorë se Kosova nuk do të pranoj kushte të reja për liberalizim të vizave. Kam potencuar gjithashtu se Kosova në asnjë rrethon nuk do të pranoj kriteret të reja për liberalizimin e vizave, as heqjen e tarifës, as ndonjë çështje apo ndonjë çështje tjetër, sepse Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave. Pas takimit të këtij delegacioni me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli dhe ekipin shtetëror për bisedime me Serbin, kryeparlamentari Veseli tha se qëndrimi i palës kosovare ishte unik në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Gjermania dhe Franca tani më do të jenë edhe më të involvuar procesin e dialogut, ku do të jetë edhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Sigurt, dhe qëndrimet tona në këtë proces janë ato cilat i kemi bashkarisht bashku me partnerët tonë përëndimur. Shteti, sovraniteti janë të pacinushëm, jam shumë i bindur se Gjermania dhe Franca do të përkrajnë, e Kosovën po ashtu edhe në liberalizimin e viza për qytetarët tonë, një e drejt e cila po shpresojmë që të të ndodhë këtë vitë. Ky delegacion i përbashkët nga Gjermania dhe Franca është pritur në takime dhe nga kryeministri Ramush Haradinaj. Sipas komunikatës së zyrës së kryeministrit, duke vlerësuar samitin e Berlinit si mundësi kthese në zhbllokimin e procesit të dialogues të Brukselit, kryeministri Haradinaj ka thënë se takimet e tilla janë mundësi e mirë për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme për problemet me të cilat ballafaqohen vendet tona. Ndërsa se e përket takimit të Parisit që do të mbahet në muajin korrekt sipas kësaj komunikate, kryeministri Haradinaj theksoi se institucionet e Kosovës janë duke u përgatitur me seriozitet maksimal dhe presin që nga ky takim të ketë hapa konkret për arritjen e një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Institucionet e Kosovës janë të vendosura dhe unike në prezantimin e qëndrimeve dhe pozicioneve tona gjatë takimit të Parisit, tha kryeministri Haradinaj. Delegacioni gjermano-francez është pritur në takime dhe nga kreu i partisë opozitare LDK Isa Mustafa. Në një komunikat të kësaj partie thuhet se kryetari Mustafa falënderoi Gjermaninë dhe Francën për kontributin e pazëvendësueshëm që i kanë dhënë Kosovës gjatë të gjitha proceseve në shtet të ndërtim dhe ka shprehur dëshirën për bashkëpunim të mëdhtëshëm edhe më të thellë me të dyja vendet. Gjatë këtij takimi, kryetari Mustafa ka njoftuar delegacionin për qëndrimin e LDK-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet në komunikatën e LDK-s. Vizita e delegacionit gjermano-francez është pjesë e përgatitjeve për takimin e Parisit midis delegacionit të Kosovës dhe atit të Serbisë, i cili do të mbahet në fillim të muajit korrekt.